Shenjtori i ditës. Më 4 të këtij muaji festojmë kujtimin e natit ton Andrea, kryepiskopi i Kretës, në vitet 711-740, shkrimtari kanonit të madh dhe librave të tjerë, dhe e fjeti në vitin 740. Kujtimin e dëshmorëve Theodori, peshkopi i Kirinis të Libit, Kipria, Aroa dhe Lukia, të cilët u martirizuan në vitin 284-305. Kujtimin e dëshmorëve të Theodoti, kujtimin e Jero dëshmorëve të Theofili, kujtimin e ushënares Asklipia Cudibërse, kujtimin e ushënaret Menigni, kujtimin e antiton Donati, peshkop në Livit të Afrikës së Veriut, kujtimin e ushënares Marta, nëna e ushënarit Simeonit të Kolonës pra Stiliti, kujtimin e apostujve Qirili dhe Metodi, ndriçues të popullit Slav, bashkë me nxënësit e tij Klimi, Sava, Angelari, Gorazhdi dhe Naumi në shekullin e 9. Dhe gjithashtu, festojmë dhe kujtimin e Shën Andreas, princi Rusis, në vitin 1174. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Kulti i 7 shenjtorëve. Në kultin e 7 shenjtorëve bëjmë pjesë shenjtorët Kiril dhe Metod dhe nxënësit e tyre Gorazhdi, Klimi, Naumi, Angelari dhe Sava. Nuk kemi saktësi në përcaktimin se si u krijua tradita e kultit të 7 shenjtorëve. Ata i përmend vetëm Theofilaktin në jetëshkrimin e shenjtorit Klement të Ohrit. Në të thuhet se Angelari, së bashku me Naumin dhe Klimin, shkuan në Bullgari, ku edhe mbylli syt pas përndjekjeve nga kleri francez. Ndërsa Gorazhdi vazhdoi veprën e mësuesve të tij duke luftuar kundër i tharve frank të Filokues. Vite më vonë Gorazhdi e vazhdoi veprimtarinë e tij në Berat të Shqipërisë, ku edhe më pas u martirizua. Në katedralen e Shën Maris në Berat ndodhen ende lipsanët e tij dhe të Angelarit. Gjithashtu një ikonë e kësaj kishte pra paraqet fjetin e shenjtorëve. Ekziston edhe një shërbese e shkruar në greqisht për nder të 7 shenjtorëve. Nga kjo akuluthirë ruhet vetëm një kopje, e cila është të shtypur në Venedik me shpenzimet e zotërinjve Andrea Papa, Joan Papa dhe të bijve të tij, Nikolës dhe Anastasit. Në shërbesë bëhet fjalë për nderimin e Angelarit dhe Gorazhdit në zonën e Beratit. Akuluthia shpesh përmend lipsanet e tyre të shenjta. Grumbulli me lipsanet e 7 shenjtorëve, burimi i dhënës për besimtarët. Masa e besimtarve i shpalli mbrojtës të qytetit, prandaj u hartua edhe akoluthia për nder të 7 shenjtorëve. Ky tekst, që u shkrua për nder të shenjtorëve Kiril dhe Metod, si dhe nxënësit e tyre, i përket një traditë ballkanike dhe u drejtohej besimtarve të episkopatës së Ohrit. Andrea i Kretës. Andrea i Kretës, himnograf shumë i shquar, i quajtur gjithashtu Jerusalemas. Lindi ndoshta në vitin 660 në Damask prej prindrësh të thjeshtë poshtëprestar, Gjergji dhe Grigoria. Për të parë foli në moshën 8 vjeçare me mrekulli. 15 vjeç u rreshtua në manastirin e Shën Savës, afër Jerusalemit, ku arsimua në teologji, muzikë, retorik, filozofi, e më pas u qeth murg dhe veproj si sekretar patriarkal. Me gjithë seri, u dërgua me 2 jeront një mision zyrtar drejtuar perandorit në Konstantinopoj në vitin 685. Qëndroi në krye qytet, më pas u dorëzua djak në kishën e Shën Sofis dhe mori përsipër drejtimin e një jetimoreje dhe të një institucioni tjetër filantropik. Në vitin 712 ose më parë, e zgjodhën kryepiskop të 12 episkopatave të ishullit të Kretës, me seli kryeqytetin e saj, Gortina. Intelektual, por edhe praktik, aktivizoi edhe këtu aftësitë e tij të pasura. Mësoi popullin, shkroi, ndërtoi kisha dhe shtëpi për të varfrit, të sëmurët dhe të huajt dhe organizoi kishën. I njohi mrekullitë e tij në kohë thatësire dhe epidemie. Gjithashtu, i dha zemër grigjës së tij saqë zbrapsën agresorin arab.
luftoi gjithashtu për mbrojtjen e ikonave, por ashtu si miku i tij, Shën Gjermanoj më pas kryepiskopi Konstantinopolës, u ndikua për një kohë prej monotelitizmit dhe gzim pra i monofizitizmit, por pastaj u pendua. I moshuar u dhëtoj në kryqytet ku admirua retorika e ti, duke u kthyer u lodh nga lundrimi dhe ndërroi jetë në ishullin e Mitilinis, si që kishte parashikuar në veri lindje të detit e gje, atje dhe varosën pra rreth vitit 740. Fjalimet e ti festive zakonisht lavdërojnë si dhe mos fejsat hyllinsore, veprat e ti himnografike përfshin musik, melos dhe poezi ode, pra melodi, himnoidi ose kanuneve, të shumtë pra idiomeleve dhe sihirareve, madje më të shumtit e konsiderojnë si babajn e kanuneve. Kanuni i madh i ti shumë i famshëm pra, i cili përmban 261 tropare, shfaq ashtu si gjithë krimtaria e ti një ori të thella të dhjatës së vjetër dhe të re. Njëkohësisht zbulon bollëk ndjenjash të njerëzit që ngacmohet nga djalli. Pasuria letrare përfundon me thirrjen për pendim. Ndërsa përsa i përket emrit Andrea Greqish do të thotë burëror. Dëgjuat shenjtori i ditës.